Okay. E tash mu kallzua ku jam. Vetëm se s'kom qitë zurë mu shkni jashtë se, do me thanë, e një jetën teme, dikush me më qua prapë në roller coastera, s'ka me mujt, pikësparit. I kam pru fmin demek happiest place on earth, qërti njerëzit, in Disney World, e mra, pika mra. E një jetën teme s'kom hipë në roller coaster deri sot, e muni mu garantua se kur ma sot jam gjallë s'ka me pa kush ka hipin ta. Enjoy Disney. Kanë dalë të rinj pa fund, bregu detit, shkolla dhe bëjnë sport. Një nga gjërat që më pëlqen shumë në Spanjë është që në kopësht, se unë kam pas Amarin këtu 2 vjet e gjysë në kopësht, i edukojnë me sport, me sporte të ndryshme. Dhe prandaj këto janë popull që kanë trup shumë të mirë, janë shumë vital, janë kreativ, edhe popull shumë energjik, ë, do të thoja. Dhe nuk i shoh asnjëherë të rinjt që rrinë me celular në dorë. Shife sa të organizuar që janë. Është plot e për plot bregdeti me të rinj që bëjnë sport. Tash në kohën time, se unë 85-a jam, apo 86-a. 86-a more jam. Unë e kam kap kohën kur dilni me kilotat zeza të vogla dhe me bluzet bardhë. Dhe orën e parë të mësimit e kishim fiskulturë, nuk e di a ndodhi më kjo në Shqipëri. Po, mendoja që vitin tjetër, shtatorin tjetër, Amari është 6 vjeç dhe do hynë klasë parë. Dhe sigurisht që ka filluar që tani shqetësimin çfarë shkolle do ta fus dhe dua sigurisht që dua një shkollë pa iPad, pa celular, pa teknologji shumë të lartë. Do doja një shkollë pak arkaike, kështu old school, që ka fiskulturë, që ka sporte, që ka muzikë, që të rrit kreativitetin, të rrit energjinë, edhe lë fëmijën të lirë që të shkojë drejt hutive që ka. Se teknologjia tani po i pret këto rrugë dhe po i bën fëmijët për ta, dhe jo vetëm fëmijët pak, po dhe ne. Memoria na ka lënë sepse kemi celularin në dorë të gjithë. Çdo gjë që na duhet e klikojmë dhe e gjejmë dhe nuk kemi nevojë ta mbajmë mend. Dhe kështu dobësohet memoria. A më sugjeroni shkolla të tilla edhe pse jam një vit para? Okej, tani na e shpjego pak çfarë ke veshur më ata? Po fustanin, po na e trego pak, po na e trego një çik tek fustani. Tani ajo pjesa e poshtme ti e ke improvizu vet, e ke bër vet kështu fundin? Po. Që e pak fustanin ta kuptoj se si është? Kjo tutuja jote? Shifen. Okej, se na dolën gjonat e brendshme. Rrotullo, rrotullo, rrotullo. O, zot, sa e bukur, o, zot, o, zot, o, zot, duke shumë e bukur. Kujdes se do të merren mend. O, zonjush. Ah, nuk na vune mirë. Unë më fal që s'ta vura mirë. Okej, u bëra pak me nerva. Ha s'ta vendos mama. Yll, e bëre yll. Ha, e ke vendos mirë? Ma ata mamit po i bën një zemër. Ma trego pak? O, zot sa bukur mi mama, o, zot sa bukur. Bashkë me mamën kjo. Bashkë me mamën? Dojë për dojë. Kush janë ato të dyja? Mama, Po? mama, mata. O, zemla mami, të dua shumë, shumë, shumë. Edhe kjo wawa, një wawa një sy kjo. Ua, që është? Wa, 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 si të kemi gjo, Më thuj, ha. ti, ti, të kemi gjo aty, të Ha, më vishi. thuj, më thuj një gjë, të pastrojmë të spisli. Të kemi gjo të vishi. Ha, ma thuj një gjë të veshi, ha. E mira, bregut Cemit. Bravo. Hajt, kallzom, çka je tu e shkrua? Jam tu shkrua për Nana Farian. Hajt, kallzom, So çka? she grew up in Dinosh. Dinosh is a small part of Montenegro. She had five siblings, and their names were Midi, Nafi, Bisia, Brahi, and Sh- Shuchko. Next page. Her neighborhood was made out of mountains and a river called Sem that is still with us today. Her favorite song was Albania song. Albanians was a Albanian song called Moje Mira Bretkutsemi. She went to school in Dindosh until fourth grade because back then women were not allowed to go to school past fourth grade. And her favorite subject No, was you can't say all women. She was not allowed. Most of the women, but she was one of them.